Në gjykat. Jo. Qa punë e boke ti se që, më kam qef këta që punojnë zyrë, me thënë drejtën. Jo, mos, unë jam në hotel, recepcion. Aha, po mirë, na rune e vera në të pak, në qa veni je? Tiranë, Në qa veni fiks? Të tegu. Të tegu? Të kush? Të privilegji? Jo, se di këtë me thënë drejtën. Qa është resort aty, qa është? A shkojmë bashkë aty të dy më mirë? Se s'ka me kë me shku. Unë këtu jam. Jo, po them shkojmë bashkë aty, na rezervojnë një dhomë, një suite kështu. Ah, Ha? direkt, ha, direkt do shkoj suite, ha, Po do suite, me do suite me ty unë. Do shkoj suite, ha, direkt, ha. Po pse as nuk meritoj unë suite, qa të duke se meritoj govat me ujë? Ah, po, duhet ta meritosh, duhet të punosh çik, që ta Po qa meritosh. të punoj pra? Qa duhet bëj unë që të më futesh në suite mua? Duhet tregosh ca kualifikime kështu. Se këto fjalët e kështu moderne nuk i di, ma të kështu tamam, tamam, alle shqiptarë. Kualifikohesh, duhet të tregosh shumë sjellje shumë të mirë për një kohë të gjatë. Ma trego ti O vlla, ç'është? na fal se ju ndërpreva. Na falni. Ue, Ej, shja- na fal se ju ndërpreva, pash familjen. Kjo është rrot kari vllai, po ti që e ke marr rrot kari. Po si e do Unë ta kërë. Ah, na fal, ika. Tha se je tu fol serioz, ika vlla. Sa budalla që jeti pa e, ua është më vlla. E, që janë anë. Ej, tash, a do marrësh të suitën të rrim bashkë neve se? Ore, po ti nuk fiton suite nga mua direkt, a vash o goca. Po mirë, po ç'do të bëjnë që të fitoj suitën me ty pra? E di ai Grecia, e Po, di ai mbrapa. Po do të ma thush ti pra? Se s'di. Jo, e di ai mbrapa. Ta thot ai. Dhe ma, tash unë s'jam po govat, po do me mu në suite po deshe, ta zhys kokën një këtë pishinë e kam qef. E nuk është e drejtë, qa jeti, veç vetë të paguaj unë, të paguaj është kryet kurvlik. Ore, po mirë unë thash me pagu suitën, jo mua, mi paguj më vonë. Po, ti ishte ashtu, ti shkon te shtëpia, nuk e pse të shkosh te Po jo, më pse të lam govat ose lash ti, unë s'jam ros me u lam govat zemër, unë du me u lam suite. Ku ja boj glu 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 kuj atje. Që s'ma ke parë apartamentin njerëz. Jo, apo ti me govat lash se të dukesh. Që ka floku që lash me govat është bu anten. Ashtu e. Po, imagjino se të kesh flokun tjetër ti. Ma ka lënë të çunin se ti nuk je shumë interesante. Tashi, pse nuk jam interesante, nuk ta ngref, ta ngref një çuna. Ashtu e jo, se si e bukur ti po. Se me bukur. Me thonë drejtën, da më qosh ke suita mua, po ta lesh fare mobeti me mu. Po çfarë suite ti? Nuk e ti pinti, edhe po ti ishe. No, po mirë, po kush është tipi jot, është Greca? Po si ka mundësi dhe i një rrot. Që ka të e pak, i më lajmi. Gjë pak. Ishe që këtë. Si ka mundësi më vlla, i rrot kari që mund ve dhe veten e vet loj, aq kari je me ta fut dhe i. Po Greta, ku je o bisha? Po i që ka met kështu, që e keni dhënë aty? Që e kemi dhënë aty be? Po. Po ka bo shumë llav të pidhi jo, se s'kishte çfarë me bë. Po be, o zemra me thonë drejtën, unë jam me Martinel. Të bile. O vdek, se hajde, hajde. Ku je aty? A vje me marrë? Të shtëpi jam Green Coast. Ma nis një limuzinë të vi pra. Hajde zemër. Po më nisë limuzinën do vi. Po ti shoferin, vdek. Ta hon kisha moltën që po të pas këtë dorë. Pse s'ke marrë bono pra kur të bi shoferin? Ku je ti? Me moltën bono kur të më sjell shoferin pra. Se s'kam qenë ato moltët kështu. Ku je? Unë jam tash për momentin jam në Delvin. Ku? Në Delvin. A ta bi shoferin? Qash, e po e du me limuzinë pra, po s'je limuzinë se du fare. Vdek familja na, shife çka ka. Prit ta shoh jo çka ke ti. Po si kam, gjoj sekond. Ja qifsha rënd në pill. Ja qifsha gjojer këtu mër burr. Mos bërtite Ti gjojer ngura këtu. Po pse si flet serioz më vllai qifsha, po thuj, po mos bëj si kurvë burr, po thuj, ma sill shoferi thuj, po jo a do marrësh, jo po mos do me u tall trapin me mua ne këte, okay, thuj ma sill shoferi, thuj jam Tiranë këtu, le ta sjelli më kari shoferin. Po, po, po. Aj tu bëj kot si kurvë, dhe po hajde merr thot. Shia rob. Po tall pa kari mër burr. Are pjell ropsha, kujt ja keni vjedh telefonin ju? Kujt ja keni vjedh telefonin se ju qivar? Jepe telefonin babit, kalamar rob qim. Çoja telefonin babit. O, më fal, që e ke çuna, më duket si femra. A, jo, më fal se që e keni çuna, tha se ishit goca. qifsha. Ju kërkoj ndjes, o çuna, për zotin fal, ju kërkoj ndjes, tha se jeni gocë. Ju kërkoj ndjes. Ha, ma, po rri për mos folur, e. Po tall pa ka. Mirë, rri, fol vetë për më Po fol serioze, mor burr, jo direkt. Po, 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 çurreso. O të qisha rëp, ti dhaj kur! I ka rrogull automatin, i e pasaj më shaj mu këtu. I kishin dalën. Sesh. Po ku je moj burrnesh, ku je? Po pse tallesh me mua? O vëlla, ku me merr, jo për zotin pse do të thonë. Jam mërzitur shumë. Nuk po gjej dot një çun serioz, vetëm tallen me mua gjithë çunat. Po kush ta dhe ti moj princesh? Po unë du një çun serioz që të kem martesë, martohem, po gjithë tallen me Edhe mua. unë. Po ja unë jam edhe unë. Mos u tall për zotin. Nuk Se je tallen, po, po. A jam e Ti shtëpi? je dritë, diell. Po jam mërzit shumë, po mos u tall me mua. Je llokume me arra. Unë doja të dilja tani, nuk doli njeri me mua se më tha, do dilja me një, po më tha mua i nuk do dal me ty, tha se nuk më pëlqen se e shpifur. Ja thash, Oh, futem e një herë ka këtu. Ta ka bërë si presion o dritë. A qa je ti ti jema ce zemës. Nuk, mos u tall me mua se jam mërzit shumë. Për atë zot, qa do që të bëj të, ti të dihesh mirë? Dua të Qa- dal me ty. Po, ma jep Instagramit, lutem. Më jep numrin. Se nuk du Instagram, se gjithë më kërkon Instagramin, po pastaj më fusin blok. Pse o dritë? Po më thonë, më nuk je tipi im, në je shpifur, më thonë. Se di pse, më thonë, ty si duke, më na duke me mirë, apo e shpifur? E shiko, o je ti je llokume me arra. Edhe ti që ke shumë i mirë, po kam frikë se mos po tallesh me mua. Se nuk kam qejf kështu. Jam mërzit shumë me këto çuna që tallen me mua. Unë du një çun serioz, se gjithë kështu më kanë gënjyer, du diçka serioze me ty dhe janë tallë me mua. Unë du diçka Po, gjo pa. serioze. Po më dëgjo pak. Jam mërzit fare, do vras veten se jam mërzit shumë. Me ke të folti. Qa, o, ky o. Po ky është ai i TikTokut. Kush është ky? më? Ky është ky më tall mua. Kush je ti o bish? O bish, e bish. Qa ke me kë? Kush është ky më ti? Ore ç'a do ti? Unë kam jetën time, ç'a më Oj, kush është ky që fol ti po Unë leje? kam jetën time, ore. Kush je ti e figurë? E, tani. Një sekondë, si e ke emrin? Ore, du ta Ore, njoh. pusho, si e ke Ore, du emrin? ta njoh flaçurin. Du ta njoh. Ore, më çave kari, një sekondë. Si e ke Du ta emrin? njoh të çunin, thash kaq, mos e zgjat shumë mobetin. Ua. Si e ke emrin o bish? Du ta njoh të çunin. Ore, Paul! Ore, mos Qa budallashke, ore, më let foli herë me këtë më. O vllai, dili herë këtu në kamerë. O, vlla, pse? Kush je ti që je tu fol me këtë? Pse kush je ti qa do? Unë jam i dashur e kësaj. Dili herë këtu ere kar, mos mi ikën kamera, mu dil shoh herë këtu kush je. Kush është ky më? Ore, du ta njoh se Ore, ku e ke njoh po të pyes? Ore, Ta është futa i gru. dashur im. Ku e ke njoh se ta është futa i gru? riu. Ta futa grushme, ku e ke njoh se? O vlla, dil pa në kamerë. Ore, mos mi bë më këto, është. Pushoj. Unë do fol me atë, më let fol me atë i qifsha rrok. O superstar. Pse hoqe? Pse hoqe? O Geta, o lajme me Romzi. Jo, mos keni live. Ç'a po bëni? Sara, pa ç'ke se çajta. Ç'a po bëni? Zero, do mi Ku jeni të më merrni? Ku je, ku je ti të marr me ata tani? Hajde merrni pak. O Geta, po na cili çik më. Hajde mere vllai, pash familjen, a jetu e marrë me na hisën çau trapin. Qa veni e? Nastir, a jetu ardhë e marrë se ma pruri këtu, s'po e duroj dot. Ja fusi me gang bang. Po e patë luc, nuk ka gangbang. Lajme me Romzi. O, sa i mirë. Ashtu rri, ashtu rri, ashtu rri. O yje, Qërka. o çuna. Me gjithë slusët ato, a? Kajt. Vasi slus, shaci! Me po minus 713, në. Me di qa lekë me t'jap ty. Ore, ej! Asin që, ja? Qa po 40% janë, 40%, 40.000 lekë janë tua. Keni nga tharu Whatsappin Do, me ome t'i dhin. Keni nga tharu atë mësimin online, se s'jam zysha, oh. Letimi, le të dyja. A, këto që kanë Mos i fol me asnjëri sa të shkoj 1.5 milion like, se janë 1.3. O çuna, bëni pak like për 1.5 milion. Këto që kanë akoma në epokën e mësimit online. Greca! O sa i mirë që e ka. Uuu, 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 sa të mirë që e keni. Ku jeni, o çuna? Ku është Greca? Ku është Greca? Ku është Greca? Po dëgjoj kush është Greca, po më jep Instagrami le Grecën. Më jep Instagrami të bëj direkt follow tash ha. Instagrami e kujto? Tati, se që ke shumë i mirë. Instagramin tim. Po. Nuk ma shkë telefonin, dale që. Ha, do më shkruash ti aty të shkruaj, atë shkruaj unë. Sa ai mame. Që ka qërej si që ka direkt për... E du që ai jep ki. Ma jep për shpejt, le lafet. Ha? Vetëm për ty e mi futur sot. Edhe unë veç për ty, e ma ndjevi zemra se do gjesh një kaqurel si puna jote ta unë kësha mjekrën e vogël. Po mirë. O kaqurel se për shpejt, se s'pres do se jam shtatanike unë. Okej. Prit moj, e, gjë që Greca. Ej, mos fol, se nuk do të kaqurelsin unë, mos fol. Po më i tjerë më Kaqurelsin do e rris vetë me durët e mia, se kam qef të kështu. Po me fjerin në shi. O Greca, ku je, o i ma? O kaqurel se Instagramin e du, ma jep. Ku jeni Kinga? Greca, o ka Ma jep Instagramin. O Greca, o ka ardhë. Qa bët, a u lodhët? I, oho, më shkruj çik, më shkruj se nuk e shumë. Më shkruj e ka Amerika 28328. O Greca, o ka ardhë. Si e ke? Erika 28328, më shkruj pak. Që ke shumë i mirë. E madhe je fare. Ku e Sa i Greca, ta ku u ka çureli sa i bukur je sot. Është ti pederast, Ka kaloj depresion. Shiva. Kush është jemi live? Ej, mos fol tyre se direkt shpirt, ja prit, sa të rrit pak me internet. Pra nuk po u shpejt. O Kristi, hajde këtu hajde. Kush je tyre? Ku kush je? 8002 le të marr ai. Prit, ku je? Ta bona direkt, ja. Ta bona. Marr ai pikë p. Po, po, ja, ta bona. Tash ja, do vish të më takosh mua, se u mërzita. Je gjigande. Do vish të më takosh, pra. Se u mërzita. Hajde, gjë që Grecën 2 sekonda, poli që Grecës. Ore, a do vish të më takosh mua, po të fus bllokun, se prandaj të bëra follow. Po që Grecën. Takoj po, nxima që Grecën. Pësosh këtu, iku. Ore ti, më jep kaçurrelsin, du kaçurrelsin kaq. Ja ku e ke, po nxjerrim. Pse o, që si ishte Tash me cigare moj debile. Pa shef që ka cigaren moj shifsha rob. Ah, si se bërë. Amerika. Të ma gjithë. Ishi këto me cigare o dru. Po stresova jetën. Oj kur, oj prostitutë. Po nxis ty një. Do të vras babi thuj Grecës. Ku je futur aty? A jeni fut? A jeni fut të ik për Angli të kamioni? O Eri. Do ta shi Grecën by. Desha ty do ta haj pidhin. Hajt ma je pra. O Greca, vdek motrat, shift fire rob. Subhanallah. Ik se qivaro. Ik. I ke gok tasur vëlla fjore aty i kishe bërë si o borr. Qa kari, e rregullon floksi ke pas jo borrët. Ma rrot kari, s'ka pas, ka për... Flogo borri. Që modeli të flash. Ja, qa rrot kari, je, je debile me rob. Që modeli të flash. I rregullon Modeli flokët. borri. Qa rrot kari. Qa kari, ke për floksi jo borrët, qia rob. O, bo, bo, na futi ky, na e futi ky. Leni qile, qile, qile. Qifsha racën, o Grece, qifsha motrën, mu. Ik ve, ik rregullo Pa i tavarin qe. një herë. O Erika, ku e ton kësha pidhin? Hajt ma e pak. Erika, qifsha racën pidhin. Ha, pra hajde. Si hajde o qifsha rëp, se ta thash për kompliment, si hajde ma pidhin, o, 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 i kur. Po pra, më se të haj, pa më hali llafin, s'kam qef llafin. Ma nxjerr pak atë pidhin ropshin. Kush është ky? Se kush është? Atë Grecën. Se nuk e di për kë e ke, ma thuj. S'ke faj se ka shumë pidhin ropsha, ma nxjerr pak atë Grecën atë. Po pra, ma thuj kush, ma thuj me emër. Greca pra qifsha familjen. Ej, po nxjerr pak fytyrën pra. Ata e qifsha motre. Le sa veta ke laj? Sa na doj Rri pak, mos fol pak. Po mu pse s'më thotë ta hëng shakarin, kësaj thu direkt ta hëng shapilli. O qifsha, jo. O qifsha. E, pranoje qa dush i shif, a ke qef me m'pa? Pash, Allah. Do të me. qi familje A e ke frikë Karin ajo, po ju përgjigje kësaj pyetje me shkathtësi për kokë vllait, për kokë familjes nuk çaj më. Ja, pasha Allahun, po të betohem sot. A Kari, mos më çaj si ti. Fike pak, fike pak. A e ke frikë Karin? Po, ikë ikë. Oro fshirë, unë ta fus, mëngjes drek dark. S'di Ja, qa. doj, doj. Oma, Ama, qa bëhet? O Gresa, pse çepesh me brother? Ikër e drejtë se të shani ju. Jo, Shaj, po burë, jo, po vetëm unë na shaj pa i zoti se A me ti, që keni ti thonë vëlli çunit dhe vit ma s'ke turp s'ke. Bravo Hajde, qof. merrni juve, Bravo pra. qof, vllaja, ke thënë Se tamam. As njoni seri, a dhe vini në merrni S'ke ju. s'ke turp s'ke, ty rraze poshtë. Gjallë halla vetë. Si halla është? Pyete, pyete si e ke hallën. Si e ke hallën, mirë hallën që do halla. Mirë kam hallën, të i gjirë hallën. Ma leje për zotin. Zbori bojo zemër. Okej, shpirt. Tash Ti do vjen, vish vjen, vjen, vjen ti all inclusive apo? all inclusive, qa është ky? Ha. Më vjen me autobus, thot, me all inclusive, do me thënë me autobus ose autobus me airline ose, ose me taksi, thot, me qa vjen. Jo, unë vi veç me avion privat. A, problem o zemër. Po, po s'ke Ja, avion nuk di, all inclusive, no, nuk s'vin. Qa është all inclusive, thot, Ja, qia, pra ra. all inclusive, qa tha ky? Ja, motër. Po nuk ma Po mësove, sa veta ke live po brother? 7000 vllaj. Respekt, respekt Zoti rujt. Ju rujt Zoti dhe ju, ciao. Durrësi vllai. Ciao, ciao, ciao. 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 Ha, hajt rri dhe unë ja gjysore, dal ta dhe unë pak karin. Shtiu pak andej. O, o, po, o, po, Rap ma nxjerr kët, më dal, nxjerr kët. Po ti ere, sa vjeç je? 16. Pa dukem gjë si fari unë ty? Fal, më falëm. Ua ta fal unë, pa dukem gjë si fari ajo? Jo, jo. A të rri unë, a të rri kjo? Nxjerr kët karë më bur, dil tjerë. a ty mbyth inshallah. Po pse sham me Po karë? pse e sham pra ti? Po vlla, po mirë, ata bëj pyetje, pse ke qef? Kjo është femër, unë jam çun. Pse ke qef me bë muhabet me mua dhe jo me kët? Po vlla, shive po. Ha. Tani kjo s'di na bo muhabete. Sa vjeç je? 16. Ja rob 16 vjeç, llogarit 20 vjeç, thot s'di me bë muhabet, a kupton çfarë niveli ka rënë? Më Shumë keq. Bëj shaka vllai se kjo është gocë e mirë shumë për zotin. Është është e mirë dreqi. Më pëlqen Është e me mirë gocë të dreqi. vras. Ja prisha make-upin e dreqi. Rap kam i ventën për ty rap të shtëpisë. Je i mirë. Respekt edhe për ty vlla, të rujt i madhi Zot. Faleminderit. Ik ciao, ju përqafoj. Rika. Rika, s'kam s'kam gjë me ty. Rap. Love you. Ik ciao. Ta haj buzë. Ta dy. Shtiu pak andej, shtiu pak tash. Dil çik nga kamera, pak fare ose Jo, do të më këtu po po. do të me fu, hajt fusim në gocë. Fut një gocë. Prit bëhem çun unë, edhe vazhdojmë fusim goca. Të ta shio për më thënë pjell. Dukesh ti qenë nga apelja. Rëp mu më pjell. Gjema Luga ta shin rracën mu më pjell. Po pse s'vjen ti për Xhemalin? Qa thua ka? Pse s'vjen ti? Baski, Pse s'vjen ti me më kapo o pjell ropsh? baski. Ishim më këtu. E kam nxjerr ka telefoni, jo po. Ku jam për pill motra? Bobo. Kush vjen? E, ku je o bir? Biri ti shift ropa, dukem si biri jotun. E, do të shiro mu bir, mos më qa trapim, Po po pse më thu bira, dukem si biri jot? se shanë vllai. Po pse më thua bir? A di ç'a do me thënë o bir? Bir do me thonë, biri im ti. Po, edhe unë ta shi rop në pjell, që të bëhesh ti biri im. A unë do të shiro në bir, mos qajër, mos Sa- karë. Sa vjeç je ti? Nuk të vyen. Mirë, nuk po çaj se vet, nuk po çaj se që e ke çuni mirë, s'du me të ngacmu më. Gjo pak, gjo pak. Për kokë të lagës. Do ja i qicat këtë asaj. Kësaj e? Kësaj? Asaj, asaj. Ti haja kësaj, unë ti fus karin goje ti shokut atë. Unë do e qi ato. Mirë, ti qi këtë unë 068 Po. 26 16 Po. 932 motrën tate i shim të dy. Ti që Dy motra tatë që të dy. Po pse bone skip parë? T'ka bë kjo orë burr. Bone prej Duhanit. Ah, po, po. Desha me të përshëndet se po shifshim live. Qa thua, hyre vesh me përshëndet mu? Respekte, vllai, nga je? Respekt. Nga Durrësi. Me origjinë. Jo, jo, origjinë nga Dibra, po Durrësi na rrit. Si e ke emrin? Pak rëndësi ka. Shi si bëni, sikur se ka menjë që kemi dalë me këtu. La ka rëndësi, film horror. Ora, hajde ndroje, mos prita ndroje, unë se unë këtu do rrije. Plasi kari mu. Hiqi këta, hiqi këta. Këta vjellin do vjellin prap pambio, të pak ta kapim banjo. Hajde hiqe, se nuk e heq unë, o kari. Shi qa pjell motrë, ja që e ka me cigare i vari karit.